Ai banë Osmani jo shpesher vendos që ti publikoj fëmijët në rjetet sociale, e sidomos kur ata janë ende të vegjël. Por së fundmi ajo ka postuar foton e tre fëmijëve të saj, por jo edhe fytyrat e tyre. Nën postim ajo shkruan se është falënderuese për fëmijët e saj. Kujtojmë që Arbana ka tre fëmijë, Jonin, Diellin dhe Zoin.